A dy pat kryeministrin shqiptar para shqiptarëve në Athinë apo pat Partinë Socialiste para shqiptarëve në Athinë? Jo, do të ka dy pjesë. Do të thënë që pjesa e parë që ishte kryeministri nuk foli si kryetari i Partisë Socialiste, asnjë njeriu që kërkon dot. Do të thënë, kështu që bëhet një ndarje. Dhe pjesa tjetër pastaj ngatrohet partia, administrata dhe të gjithë historitë tjera. Po ju bëhet 2-3 pyetje me thel që nuk i marr dhe nuk do i merrni përgjigje. Do të thënë sepse është thelbi gjës për çfarë bëu kjo? Pse u bë gjithë kjo gjë? Në fakt, orvatja e gjysmoshit të parë ishte për të marrë këtë përgjigje, për arsye reale të këtij takimi. Nuk e morë dhe s'ke për ta marrë. Do të thënë kuptimin. Po ja, përpiquni të më jepni ju me leximin tuaj. Ja, po bëjmë një variant tjetër. Po themi që nuk ishte kjo vizitë. Se ekziston vizita për diasporën. Çfarë do diskutohej këtu? Do diskutohej ligji për surrogacinë, do diskutoheshin protesta e fermerëve që ja marrin domatet me 200 lekë, do të flitej për aferat korruptive që i ketë të përditshme, do flisje për komisionin hetimor parlamentar, do flisje për SPAK-un, ndoshta do flisje për sfidat e turizmit. Pra, qëllimi kryesor është zhvendosja e një narrative komplet tjetër, patriotike. Dhe majtë që shorim me këtë turin patriotik, pas të kamiratin botëror, verë, dhe putin zirë. Po sa zgjatë eklipsi me këtë narrativ? Ja, pra, ja, shiko, narrativ. Do ketë takim e Milano, do se do. Ke një narrativ komplet re. Apo Shqipëria 2030-ës mund të shkoj dheri në verë? Do me thënë, po përpëqim të japë thelbin e gjësë, ke një narrativ të re. Do thënë, po tjetë për emigrantët dhe diaspora, nuk është se qeverisi u prej barku për to. Se kishe minister diaspora dhe hoqe. Nuk është se ke edhe nëjë fond të deklaruar për diasporën. Ke një histori tjetë dhe nuk mund të mburësh me emigracionin. Emigracionin vitit 90 është varfëria. Emigracionin të anishëm është padrejtësia. Do thënë, dhe tjesh pas Sierra Leones, si kom, që përdhon emigrant, ka një pyetje shumë të madhe për te tendencës migratore të zakonshme ndër dekadë. Tani, në të kthehemi tek pse u bë gjë e madhe kjo, sepse u kriju edhe një histori, dhe me thënë, Afrika e madhe, dhe me thënë, s'ka sala, s'ka ambjende, që edhe një mobilizim ekstrem të administratës e të partisë. Ka raste nga media, ku njërës kanë shkuar e detyruar, që po transmetohen. Po, tash më ka audio dhe video përgjimet publikuara nga kolegët tanë që vinë nga Athina, në fakte që provojnë që njërës nga administrata, kryetarë, bashkijet... Do bëtën, nga autobuzë, këtë jetën ishte e tepruar sepse njërësit ishin aty, dhe njëllën jashtë. Do bëtën, kjo frika e madhe se do të ketë këtë bosh, ishte e tepruar. Kërkoj mobilizim nga Shqipëria, thonë ju. Aspekti tjetër, protokolli, fjalimet, spikerat, të gjitha ishin, të themi, nota maksimale. Por, thelbi i gjës, do bëtën, është kjo, pse u ndodhëm në këtë lloj historie? Dhe dje ka qenë një ditë shumë interesante për Ballkanin. Do të thënë, kryeministri shqiptar në Athinë, kryeministri grek në Turqi, në Maqedoni, ceremonia e bojkotuar dhe me shumë telashe nga ambasadora greke e presidentes. Në Serbi, zonja e parë, Zelenski, presidenti i Serbisë që thotë ditë të vështira, mundësia që mund të shërbesi ndërmjet me Kinën. Në Malzi, sherr i madh se çdo bëhet me rezolutën e Srebrenicës, në Bosnjë, Dodiku thot që po umin ato rezoluta për Srebrenicën do t'iki. Pra do një dit, puzzle dinamik i Ballkanit. Një dinamik shumë e madhe e Ballkanit, por Greqia e bëri më interesante, sepse nuk do të jetë ky debat në Itali. Edhe në Itali është periudhë zgjedhjesh parlamentare, por tregon shkallën e integrimit dhe përvojat e ndryshme që kanë has dy komunitetet. Dhe po sjell në vëmendje të shikuesve dy ndeshje futbolli. Do të thënë 2004 Shqipëri-Greqi dhe 2017 Itali-Shqipëri. Nëse në të parën duke me tone lufte, në dytë ishën tone, si thua është vëllazërore. Nuk pati asgjë të re, dhe më dhe për te imponimit të kryeministrit, dhe më nuk pati asgjë të re që nuk jo është thënë grekve. Jeshtë thënë që është aqam edhe nga Ilir Meta në 2001-shin. Edhe pak më... E në termë eksplicit, edhe pak më të shumë, shumë se sa për arsi ta të greqisë verionit. Se arave ishte shëshyruar me pozita force. Sigurisht kanë ndryshuar. Po, por e veshur me shumë elegancë. Kanë ndryshuar situatë. Jo, e veshur me pozita force. Aleksandr Meksi ishë kryeministri parë... Po, me Mitsotakisin në vizitë. Me Mitsotakisin. Pa qenë kryeministri, ma dhe që kur kanë takuar për dërë. Komunitetin qam. Qështjen qam, jo komunitetin. Kjo që do të thënë, me Greqinë të ndodhësh një situatë paradoksale. Do të thënë, ti thu mesajë e misi, aty së të pret askush. Piku kryeministit, së përdi asë kryetar bashkije. Niveli vizitës është me ulti, nuk është vizit shtetërore, që s'kemi asë, nuk është vizit zyrtare, nuk është vizit pune, është vizit private. Pra në ju pyete për etiketën, si e konsideroni të adresimin? Si nga tru vizitës zyrtare me takimin, s'ka lidi. Tani, do të gjithë se cili këtu ka fol një 12 minuta se cili mesatarisht. Tashun kam vetëm 2 minuta që po flasë. Dhe po thuja
dhe mesajet e miqësis, dhe me thënë, u quan si të është si diplomacia megafon. Pra, kemi shumë probleme, për s'kemi komunikim. S'kemi komunikim me qeverinë në të momente, sepse kemi një krizë, s'kemi komunikim as me si vlezërit ideologjik. Apo po komunikojmë për mes salave. Dhe çfarë është paradoksi? Dhe me thënë, dy popujt e vjetër, ku dhe unë, aleatja strategjike, dhe në tjetën kohë gjendje lufte. Si e shpjegon këtë gjë? Edhe la strategjike dhe mike dhe ku diun vlezër edhe gjendje lufte. Avokatja e Shqipërisë në BE, Samiti i famshëm i Selanikut 20 qershorit 2003-shit dhe Shqipëria humb 2 vite nga Greqia për shkak të Belerit. 2 vite i humbi. Nuk i hapi kapitullit 90-or, tha që s'është problem, po tash vjen zgjedhjet e parlamentit të ri, në të vjesh s'ka gjë, pastaj është vit tjetër i humbur për Shqipërinë. Është komplet vit i humbur për shkak Greqisë dhe për shkak të Belerit. Pavarësisht se kryeministri e quajti homologun e tij më të mirë të 10 viteve të fundit për të komunikuar me Greqinë. Në rregull, mund të jetë ky rasti, por asnjë problem s'ke të zgjidhur. Ke vetëm premtime. Domethënë do bëjnë 100 kulturore kur ta bësh, do hap dhomën e industrisë kur ta hapësh, do bëj pensionet kur ti bësh, që është i vështirë, nuk është e lehtë. Nëse me Italinë arritë një sukses edhe një gjë, një proces që ka nisur para 20 viteve dhe finalizove, nuk do jetë lehtë me Greqinë. Pra nuk ka asnjë problem të adresuar nga ajo që quhet agjenda shqiptare. Në anën tjetër çdo problem pothuajse të Greqisë ke pothuajse të çekuar. Do të thënë, kjo është historia, do flasim për problemet reale mes Shqipërisë dhe Greqisë apo do merrem me turin e PS-s tani në funksion të zgjedhjeve që janë pas një viti. Nuk më duket se është funksioni i zgjedhjeve, se po ishte për zgjedhjet do të kishe folur për votën e diasporës. Nuk më duket se është një joshje e madhe e njerëzve që të kthehen se do të kishin një projekt konkret ato që vinë nga jashtë për të investuar, është më tepër përpjekje për të vendosur një narrativ tjetër mbi narrativën e ditës.